Shërbimet e urgjencës të Ukrainës kanë thënë se 25 persona mbetën të zhdukur pas sulmit me raketa të fundjavës në një blok banimi në Dnipro, i cili vrau të paktën 40 persona, përfshirë 3 fëmijë. Që nga ora 8-17 janari, 39 persona u shpëtuan duke përfshirë 6 fëmijë, 21 vdiqën duke përfshirë 3 fëmijë. Kemi marrë 47 denoncime për persona të zhdukur, nga të cilët 18 persona janë gjetur të vdekur, 4 persona janë gjetur të gjallë të familjarëve. 4 persona janë gjetur të gjallë të familjarët në spitale, aktualisht janë në kërkim 25 persona. Psikologët e shërbimit të urgjencës shtetërore kanë ndihmuar 176 viktima. Operacionet e kërkim shpëtimit dhe çmontimin e elementeve strukturor të rrezikshëm janë në vazhdim. Shërbimet komunale hoqën më shumë se 9000 tonë beturina ndërtimi dhe 41 makina të dëmtuara. Gjithsej 415 persona u përfshin në punime, u bë me dije në një njoftim për mediat.